3.000 libra në gjuhën shqipe janë dhuruar bibliotekës së Ulqinit. Ka qenë iniciativa e zonjës së parë Odeta Nishani që pas vizitës së saj në Ulqin, që ka konkluduar me mbledhjen e këtyre librave nga shtëpitë botuese. Ceremonia dhurimit ku ishin të pranishëm përfaqësues të shtëpive botuese, drejtoresha e bibliotekës së Ulqinit dhe kryetari i komunës së Ulqinit u zhvillua në ambientet e presidencës. Fondi i librit në gjuhën shqipe kishte vite që nuk ishte pasuruar më. Libri në shqip në fakt është pasuri jona kombëtare, po jo vetëm pasuri kombëtare, po dhe pasuri shpirtërore, e cila na lidh në shqiptarët më shumë me njëri tjetrin. Prandaj të gjithë bashkë të shpërzojmë magjinë e tij për të ruajtur kulturën tonë, trashëgiminë tonë kulturore edhe jashtë rrojeve shqiptare. Drejtoresha e bibliotekës së Ulqinit, teksa falenderoi për këtë kontribut të çmuar zonjën e parë të shqiptarëve, tha se biblioteka e Ulqinit ndër vite ka ruajtur dhe promovuar kulturën nëpërmjet letërsisë dhe studimeve në gjuhën shqipe. Se një segment me rëndësi veprimtarisë së bibliotekës së Ulqinit është ruajtja dhe afirmimi i trashëgimisë e kulturës kombëtare shqiptare. E pasur me material bibliotekar në gjuhën shqipe, ajo është njëkohësisht e vetmja bibliotekë në territorin e Malit të Zi ku librat në gjuhën shqipe edhe përpunohen në gjuhën shqipe, si dhe ku përveç katalogut në gjuhën zyrtare malazeze ekziston edhe katalogu i librave në gjuhën në përdorim zyrtar në gjuhën shqipe. Fondi i librave të dhuruar bibliotekës së Ulqinit përmban studime albanologjike, si dhe letërsi për fëmijë e të rritur, botuar vitet e fundit.